mund të krijojë idenë sikur është një njeri omnipotent, por ata që shfaqen në mënyrë aparente, duken si njerëz fuqishëm, ata përgjithsisht janë njerëz me karakter dobët. Njerëz të fuqishëm, unë i kam parë janë njerëz shumë natyral në sjellje. Një njeri fuqishëm nuk ka nevojë të demonstrojë falsitet. Ai që është i fuqishëm në mendimin e tij, në qartësinë e mendimit të tij, në vizionin e tij, sepse njerëzit në politikë futen për vizion. Sigurisht. Ata që mundohen pastaj ta kompensojnë defektin e logjikës qytetare dhe politike, ta kompensojnë me truke, unë besoj që ata janë individ të dobët dhe pavarësisht që janë kalimtar pushteti, ata vjen një moment që rrëzohen. Cilat janë tiporet e një lideri ose presidenti, ish president? Me që ke qenë vetë president, çfarë tipore duhet me pos njeriu? Lind lider apo duhet me pos, me i zhvillon tiporet? Unë nuk besoj që lind. Çdo njeri kultivohet. Dhe kultivimi pasaj fillon me edukatën familje, me shkollimin, me edukatën shoqëri, me një lloj reciprociteti që marrëdhënia jote ndesh në shoqëri. Nuk mund të jetë lider në pozicione të tilla një njeri izoluar, një njeri i kufizuar në logjikë dhe mendim, po duhet të jetë njeri i hapur. Edhe tek fundit janë pozicione që vijnë nga përzgjedhje politike. Nga përzgjedhje politike që duhet ketë një bazament të shëndosh. Ata pastaj gjykohen në momentin që ulen, sepse ka njerëz që vijnë me popularitet dhe ikin të dëbuar nga populli. Pra duket një lloj kontradikte, por lidhet me periudhën kur ato janë në ushtrimin e pushtetit. Njerëzit që i qëndrojnë besnik parimeve dhe një politike që vjen në simbioz me interesat e njerëzve dhe të ligjit dhe institucionet, ato e kalojnë detyrën e tyre pa bujë, bëjnë detyrën, mundon të mos bëjnë gabime dhe të mos marrë mend të keq në histori. Si që jeti për shembull? Unë nuk e di, sepse gjykojnë... Na kemë drejtë më të vlerësu. Mirë, falenderoj. Unë kam qenë në një periudhë sa të vështirë dhe aq të lavdishme.